Partia e sapo formuar që përfaqëson komunitetin Çame, Alianca Popullore deklaron se përfaqësuesit e saj në pushtetin lokal apo administrat do të rriqen. Një ditë më parë Lëvizja Çame si pjesë e Aleancës Popullore ka firmosur koalicionin parazgjedhor me Partinë Socialiste, ndërsa vendet e tyre në administrat do t'i ruajnë ata përfaqësues që mbeten ende pjesë e PDU-s, partisë tjetër Çame në koalicion me majorancën.